që ka kërkuar mirë. Ka që kërkuar mirë shtypin, unë në Albania, kam edhe në agjensinë Reuters, kam shpjeguar se pse nuk kam ndjekur procedurët. Unë nuk marr dëshmi për të vërtetuar që Emer Hoxha është veteran. Këtë kam refuzuar. Kupton? Po për të parashikuar. Se kjo nuk është çështje edhe familjare, është Emer Hoxha. Edhe kam kërkuar që ata vetë ta marrin një gjë të tillë. Unë nuk jap këtë gjë. Po, edhe me që ata keni bërë ju? Urdhëro? Kërkesë nuk keni bërë ju? Kujt? Ja keni drejtuar presidentit ose komitetit të veteranëve? Presidentit dy letra i kam bërë. Një në maj 2002-shit, edhe e kam në gazetën Shekulli sot. Një në korrik të 2003-shit, shprehemish për këtë çështje. Kurse presidenti më ka çuar letër nga kabineti presidentit, ne që u vu në dieni tash ti. Para po. Viti 3, 2-3 ditë kur ishte kur doli kjo çështje. Ju e dinit që kaloi letra juaj tek komiteti i veteranëve edhe që u mor shumë. Një ftim zyrtar nuk kam. Nuk ju kam dhënë nga miq, po. Një ftim zyrtar nuk kam. Po ndërkohë se kabineti po thotë njoftoi presidenti mori njoftim për kërkesën tuaj, thotë. Edhe ja përsolli institucioneve përkatëse që të merret një vendim sa më shpejt në këtë drejtim. Kjo është letra e kabinetit që e kam të firmosur. Ministri i Mbrojtjes e hodhi poshtë. Po, hodhi poshtë, mirë bëri. Bën punën e tij. Sepse nuk është çështje procedure. Thotë jo, thotë që juve duhet zbatoni rregullat. Unë nuk zbatoj rregullat, se Emer Hoxha nuk është njësoj si të tjerë. Po ka ca rregulla që normal sipas Ministrisë së Mbrojtjes duhen respektuar. Pra ju duhet bëni një kërkesë edhe t'ia drejtoni komisionit. Jo, nuk e bëj. Se nuk është çështje familjare kjo. Nuk e konsideroj çështje familjare unë. Është veteran apo nuk është veteran e Veroçë? Unë nuk është çështje familjare. Unë nuk kërkoj as pension, nuk kam as interes tjetër. Edhe unë nuk marr vetë, nuk shkoj në përdyrë të marr dëshmi që Veroçë është veteran. Është turp. Po aktualisht është absurde. Çfarë kërkoni ju aktualisht? Kërkoj që të njihet Veroçë si veteran. Si veteran i luftës. Këtë ketë një dokument si që kemi të gjithë. Po çfarë ju pengon që zbatoni rregullat, pra le të themi ligjet e shtetit? Zbatoni është një gjë parimore, domethënë që të kërkoj unë duhet të jem. Të kërkoj unë që e mërojë shpatëran. Jo, ai është udhëheqës, ka qenë udhëheqës i ushtrisë kombëtare. Po këtë